I nderuar zëvendës kryetar, të nderuar pjesëmarrës, mirë se erdhët në mbledhjen e radhës së Këshillit për muajin maj, sot data 4 i 6 2026, ora 1:20. Ftoj sekretarin të bëjë apelin. Ermira Urupi, Bukuror Stafa, Imelda Sedini, Hektor Qiftja, Jana Zeqiri, Altin Gjordumi, Eva Bica, Lutfi Lala, Luiza Popja, Fatmir Vodollari, Kejsi Çakani, Ilirian Sadiku, Angela Ziu, Daniela Sula, Arbri Feta, Eligerta Drizari, Jemin Tata, Esmeralda Malosi, Shefqet Bullari, Lediana Pisha, Afrim Qosja, Briseida Gjoza, Arber Haxhiu, Enerieta Ferra, Shpëtim Lapushi, Zana Rapa, Recep Kaçuli, Areta Kumria, Ejona Jauri, Rudina Mita, Andi Shtylla, Doris Madhi, Ergjys Muzhaqi, Mimoza Trimi, Dritan Qepa, Valbona Balliu, Artan Kana, Amarda Murati, Armonela Marku, Eugeni Saj, Aurora Domni, Naim Meta, Majlinda Kaçuli, Zamir Muzhaqi, Bianca Çopja, Altin Meqja, Ymer Balliu, Erion Murataj, Esterina Shushku, Indrit Abdiaj dhe Lumturi Hasa. Atëherë nga 51, në sallë janë aktualisht 37, përbëhet kurumi për të vazhduar mbledhjen. Kalojmë ke pika parë, mirëhetimi i renditës. Dhe kryetar, Po, pa filluar mbledhja, ka një sqarim bashkia në lidhje me mbledhje, për ne që nuk kemi qenë që kaloi. Ka një sqarim në ana bashkisë për dështimin e mbledhjes kaluar dhe akuzat nga ana disa antarëve të Këshillit? Faleminderit. Këshilli Bashkiak nuk drejtohet nga bashkia, përgjegjësia është se secilit nga ne si antar këshilli, duke filluar që nga unë si kryetar, sekretari edhe gjithë kolegët që jemi këtu. Pra, përgjegjësia është gjithë secilit, individuale. Kalojmë ke mirëhetimi e renditës. Zoti kryetar, për procedurë. Radhë parë në dështimin një mbledhje të Këshillit Bashkiak nuk është e rastishme në Elbasan. Por duke qenë se sot kemi një pikë e cila bëri të mundur dështimin e mbledhjes së radhës kaluar, unë mendoj që të këta pronarët, jo pronar përfitues të pronave, në kuadër të paketës të Arafit, duhet ishte përfituesi kryesor sot në këtë sallë. Kryetari i Bashkisë Elbasan Gledian Llatja. Sa i përket asaj që tha kolegu, po për procedurë pra po them, mbledhja e kaluar ka dështuar jo për shkak të akuzave që janë lëshuar, po për shkak të fakteve. Materiali që keni sjell zoti kryetari i Këshillit Bashkiak, jo ju, institucioni i bashkisë, është shumë sipërfaqësor. Bëhet fjalë për 10 hektar. Dhe një sekond. Se e ke futur pikë dite pra procedurë, kjo është procedurë, e ke futur pikë dite. Ti po futesh Jo, e ke futur pikë dite. Hiqeni nga rendi ditës të pikën 10. Mipa, kjo është propozimi jot, kaq. Po pra, hiqeni nga rendi ditës pikën 10, sepse ke material i cili jo vetëm është i kontestuar, po është dhe i paplot. Okej. Thash njerë që secili është përgjegjësia secilit, sepse të gjithë ju që jeni në sallë, të gjithë keni munguar nga një herë e dy herë,
fal pjesëmarrjes shumicës, mbledhjet e këshillit kanë vazhduar rregullisht. Kalojmë ke rendi i ditës. Luti sa për proced Ishte fal. tash me që përket dhe mu e drejta fjalës, sepse një ndër ato Për procedurë, po. për procedurë për 2 minuta nuk e zgjas shumë. Po. Se unë jam ai pak a shumë që hodhi dyshimin për atë largim dhe atë skenar që unë pash. Dhe shpresoj që sot mos jetë skenari që ju i keni arritur votat për të arritur 31 votat dhe shpresoj që këtu nga krahu opozitës mos kesh askënd prej atyre të cilët bajnë kompromise me pronën publike. Se do të jetë përgjegjësi personale pastaj dhe do të përballen votime me qytetarët. Dhe ai skenar ishte skenar sepse unë gjeta shumë kolegë të mi këtu që ishin, i pash, u përshëndetëm dhe pastaj kur u bë apeli, çuditërisht u zhdukëm. Dhe dyshimi arsyeshëm të vjen, kështu që nuk ka ndonjë gjë të jashtëzakonshme të kesh dyshime. Dhe demokracia është kritik dhe dyshim, kupton? Nuk mund të jemi të gjithë pro me dorën lart, ç'thot çurdhëron partia, se këtë e kemi pa 50 vjet. Faleminderit. Falë mazhorancës dhe këshillit, antarëve të këshillit mazhorancës, sot e 3 vjet, gjithë mbledhjet e këshillit janë zhvilluar normalisht, kam pas shumicën e votave, marrën rregullave, kam pas miratimin e prefekturës 100%, se nëse do të shikojmë dhe vërejmë dhe sot, nga 21 që është opozita, ti jesh me 7-8 veta dhe të bësh fjalë për këta që vinë, nuk sigurisht shkon. Megjithatë, ju e keni drejtën tuaj dhe mund të flisni normalisht. Atëherë, e hedh për miratimin e ditës. Hapet votimi. Propozimin e hodhën vot. Mbyllet votimi. Tridhjetë pro, abstenim 2, kundra 4. Që do të thotë propozimi jot nuk miratohet. Pra miratohet rendi i ditës. Pika 2. Për miratimin e procedurës verbale të muajit prill, mbledhjes datës 28/4/2026. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Tridhjetë e një pro, abstenim 4, kundra 0. Pika 3. Për dhënien e ndihmës ekonomike nga Fondi i Bashkisë për muajin prill 2026, e njëjta gjë edhe pika 4, për dhënien e ndihmës ekonomike nga Fondi i Kushtozuar për muajin prill 2026. Hapet votimi. Për pikën 1, për pikën 3. Mbyllet votimi. 34 pro, abstenim 2, kundra 0. Pika 4, për dhënien e ndihmës ekonomike nga Fondi i Kushtozuar për muajin prill 2026. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 32 pro, abstenim 3, kundër 0. Pika 5, për dhënien titull qytetar nderi të zotit Qazim Sejdini. Fjala për përfaqësuesin e komisionit bashkisë. Zoti Qazim Sejdini, më dëgjoni? Okej. Atëherë, zoti Qazim Sejdini është propozuar nga kryetari i bashkisë Gledian Llatja për titullin qytetar nderi pas vdekjes. Ai lind nga një familje me tradita të hershme qytetare dhe në 2002 është prefekt i Qarkut dhe siç e dim të gjithë, nga 2007 dhe deri në 2019 mban drejtimin e Bashkisë Elbasan. Gjatë kësaj kohe, kontributi i tij ka qenë i gjerë dhe jo vetëm në investimet të ndryshme të infrastrukturës, rikualifikim urban,
Një ide moderne për sa i përket zonave historike, siç ishte ai ndriçimi të Kalas, zbulimi i bazilikës paleokristiane Ekstramuros që ndodhet në qendër të sheshit Gensher, pavarësisht se zyrtarisht nuk është e thënë, por në fakt survejimet e para janë bërë nga Bashkia Elbasan. Gjithashtu, promovimi i historisë dhe kulturës, jetës, ndihmojnë në ndërtimin e stadiumit Elbasan Arena, zhvillimi i jetës kulturore dhe sportive, promovimi i ditës të verës, në nivel si identiteti i Elbasanit, po në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Ka qenë një nga mbështetësit e rindërtimit të xhamisë së Ballis, xhami që e kemi sot. Kjo ka filluar që në 2013, duke bashkëpunuar ngushtë me komunitetin musliman për të siguruar mbështetjet pastaj financiare në rang ndërkombëtar e tjerë. Gjithashtu ka marrë është nderuar me disa tituj në 2009 qyteti i cili drejtohej nga qyteti jonë. U nderua me çmimin Destination to the Discover në Lugano të Zvicrës, gjithashtu ka marrë Chelsea-n e qytetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Idaho, Chelsea-n e qytetit të Idahos në 2013, qytetar të nderit të qytetit të Pensacola's në Florida. Dhe propozohet dosja e tij ka kaluar në Komisionin Këshillimor me dakordsi, kuptohet që është pranë kryetarit të bashkisë. Gjithashtu, dosjen ose që gjithë dokumentacionin e dosjeve për të 3 kandidatët, besoj që çdo antar e ka, sepse ju ja kemi çuar me email. E propozojmë zotin Qazim Sedini si qytetar nderi i Elbasanit me motivacioni për kontributin e zakonshëm në zhvillimin, transformimin dhe promovimin e qytetit të Elbasanit, për kushtimin e palukundër në shërbim të qytetarëve dhe interesit publik. Gjithashtu, meqense ligji për Jo, po thoja gjithmonë për këtë, nuk e di, sepse është pjesë e dosjes. Po thoja për përgjigje që ka ardhur nga autoritetet për informimin mbi dokumentin e i-sigurimit të shtetit për pastërtinë e figurës, e kërkon ligji, që është ligji 94 i 2022-shit për titujt në 4. Në rregullore i pari flet, të lutem, në rregullore që ne kemi hartuar, i pari flet propozuesi i projekt vendimit, pastaj kryetarët e komisionit përkatës. Po mirë, po tash unë po ecem me këtë që kam. Nuk është nevoja, nëse kanë një njëjtë tash, ajo e mbarovi, ka një pyetje, një diskutim, apo ta hedhë votim? Nis. Sekretari i Komisionit të Trashëgimisë Kulturore dhe si antar i Këshillit të Plejësisë në pranë bashkisë, ne e shqyrtuam dhe sekretari i grupit parlamentar, grupit të Këshillit Bashkiak për Partinë Socialiste, ne e aprovojmë dhe e propozojmë zotin Qazim Sedini për qytetar nderi pas vdekjes, për vlerat e tij së pari njerëzore, për vlerën e dytë përbashkuese të qytetit, qëndrimin e tij mbi partitë, mbi forcat politike dhe sidomos për procesin shumë të gjerë që ai drejtoi të kalimit nga bashkitë me një ndarje territoriale tradicionale në bashkitë me ndarje territoriale të re
proces që ishte i vështirë dhe kërkonte përvojë dhe që ai e realizoi me shumë sukses dhe mbi të gjitha për këtë bashki që kemi sot e kemi në saj të ati me të mirat e mëdha të ati dhe ta çojmë përpara. Unë propozoj që të hidhet në votim. Atëre, hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 38. Pro 38, abstenim 0, kundër 0. Kalojmë ke pika 6, dhenjet... Po, lutem, patjetër. Patjetër. Falenderoj të gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak që sot e vlerësuan figurën e babait tonë Qazim Sejdini për kontributin që ai ka dhënë ndër vite për zhvillimin e qytetit dhe në ndihmë të qytetarëve të Elbasanit. Ju falenderoj dhe në emër të familjes që e nderuat sot me titullin e lartë qytetar nderi i Elbasanit. Faleminderit. Edhe gjithë qytetarët e Elbasanit që i kanë dhënë atij besimin për të drejtuar sidomos bashkinë, këtë institucion kaq të rëndësishëm që kanë ndikimin kryesor në jetën e qytetarëve tanë. Faleminderit. Faleminderit juve. Kalojmë tek pika 6, dhënia e titullit qytetar nderi zotit Fejzullah Sejdini. Dëgjohem. Dhe në emër të grupit këshillimor pranë bashkisë që është ngritur, u propozua që zoti Fejzullah Sejdini me një shkollim dhe me një formim në Sorbonne si jurist dhe me një formim tradicional të tipit që modifikoi dhe ju përshtat sistemeve nga para vitit 45 dhe sistemeve mbas 45-s dhe pastaj me një jetë jo shumë normale, nga biografia që na u paraqit në komision meriton për shkak të këtij transformimi të sistemit ligjor të kohës, meriton që të marrë titullin qytetar nderi. Këshilli i plejësisë pranë bashkisë aprovoi dhe besoj dhe komisioni ra dakord, se ishim gjithë aty dakord. Propozoj që të hidhet në votim. Okej, hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 35, abstenim 0, kundra 2. Miratot dhe pika 6, kalojmë tek pika 7, dhënia e titulli... Faleminderit. Dhënia e titullit qytetar nderi zotit Kujtim Bevapi. Dhe Komisioni për Trashëgiminë Kulturore miratoi me një zëri që t'i propozohet Këshillit Bashkiak dhënia e titullit të qytetar nderi profesor doktor Kujtim Bevapit, një figurë e jashtëzakonshme e kulturës së Elbasanit dhe një figurë jashtëzakonshme e kulturës universitare.
besoj që shumica e njohin, për ato që nuk e njohin mund të japim shpjegime, por propozoj që të hidhet në votim. Komision. Faleminderit. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 37, abstenim 0, kundra 0. Kalon dhe pika 7. Kalojmë tek pika 8, përmiratimin e marrëveshjes së mirëkuptimit ndërmjet Bashkisë Elbasan dhe Inka në kuadër të projektit BEMET. Shkurt, sakt. Të nderuar anëtar të Këshillit Bashkiak, kjo është një marrëveshje ndërmjet Bashkisë së Elbasanit dhe Institutit për Ruajtjen e Natyrës në Shqipëri, INKA, i cili është koordinuesi dhe autorizuesi një projekti rajonal BIMET Plus, i cili synon reduktimin e plastikës dhe financohet nga fondi francez i mjedisit global. Nëse kalojmë tek aneksi i marrëveshjes, dua të theksoj që Bashkia Elbasan nuk ka asnjë lloj detyrimi financiar ose bashkëfinancues në këtë projekt. Bashka lidhur marrëveshjes keni një aneks me një sër aktivitetesh, i cili ku Bashkia Elbasan me nënshkrimin e kësaj marrëveshje përmbush një listë aktivitetesh në periudha të caktuara kohore, kështu që ju lutem për miratim të saj. Po. Ka pyetje? Po, zoti. Mund më shpjegosh e çik të pikën tek fusha 8 që e keni shkruar, çfarë do të për Këshillin Bashkiak bëhet fjalë? Kjo fushë përfaqëson një nga risitë kryesore të programit të ritransparencës, kërkon publikimin e biografive të tyre. Te pika 9, mirë. Kam ngatruar pikën fjalë. Pra kishe pyetje? Uzëro, po. Hapet votimi? Mbyllet votimi? Pro 30, abstenim 4, kundra 1. Kalojmë tek pika 9, përmiratimin e programit të transparencës së Bashkisë Elbasan. Pika 9. Komisioneri i Drejtës së Informimit me një urdhër të datës 30/12/2025 ka publikuar programin dhe strukturën e re të programit të transparencës, ku ne si bashki që në mars të 2026 e kemi ripërditësuar, e kemi përshtatur me programin e ri sipas komisionerit. Një re, pika re në këtë program është pikërisht fusha e fundit që ka të bëjë me Këshillin Bashkiak. Tek fusha e fundit, ashtu siç diskutuam dhe gjatë komisioneve, do mundohemi së bashku me sekretariatin e Këshillit Bashkiak të ndajmë një formular ku pjesës së cilës kërkohet informacion nga gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak, pjesë nga CV-ja e tyre. Kështu që do ju lutesha të lehtësonit këtë proces në ardhjen e formatit përkatës. Pyetje? Ky komisioneri bën shumë mirë që jep ndonjëherë këshilla ose udhëzime, po sado që të miraton juve këtu programi transparence, e vetmja gjë që mungon në institucionin e Bashkisë Elbasan është transparenca. Ju keni zero transparencë se si përllogarisni tarifat. Zero transparencë
pse investimet zvarriten dhe nuk përfundojnë kurrë. Zero transparencë se si bëni prokurime publike, si rasti rikonstruksionit të shkollës ngjitur me Daskal Todrin, gjimnazi. Kristoforidhi, ku humbin karriket, si shkolla muzikës. Zero transparencë kur jepni tokat, për pariqe fotovoltaike për njerëz të cilët janë nën hetim të dënuar nga organet e drejtësisë me burime monetare të dyshimta. Keni zero transparencë për gjithçka ju përket në punën e përditshme që duhet bëni. Për mos folur pastaj se sa transparencë keni për rekrutimet që bëni për punonjësit që merrni. Arrini deri aty sa që në strukturën tuaj keni njerëz që kanë ndryshuar emrat dhe janë të dënuar për prodhim, trafikim narkotikësh. Dhe sot, në strukturën tuaj transparente, këta individ kanë detyra drejtuese. Kështu që vota ime është kundër, sepse unë nuk mund bëhem dot palë e një maskarade, e një fasade të shpifur, ku miratohen marrëveshje transparence dhe ku gjithçka mungon këtu është pikërisht transparenca. Lehtësuar dhe të kemi një tjetë sa më uniforme dhe thjesht ju lutem që të përshpejtoni dhe ka qenë Lëri debatet me njëri tjetrin. Shife fjalën biografi, CV. Ju lutem. Zoti rektor, ju lutem. Që ta mbyllim shpejt, se janë shumë pika. Kjo është diskutuar edhe në komision. Kur flasim për transparencë, le ta dinë dhe qytetarët me çfarë kemi të bëjmë antar këshilli. Pra është luti i cili është i tillë, apo tjetri. Pra shkurt, 3 rreshta që janë normale, kështu që nuk besoj që është u banami këtu. Okej. Tjetër. Kemi rënë në komision dakord që ajo të hartoj një... Më falë. Atëherë që t'jemi të qartë për pos atyre diskutimeve që u bën, që në fakt nuk i heq presjen, kjo që do publikohet do t'jetë një CV e shkurtuar që në gjuhën e sot të përditshme quhet short bio, që do përfaqësoj të gjithë aktivitetin e një këshilltari bashkiak që lidhet me formimin intelektual që ka dhe pozicionin që mban aktualisht, qoftë në këshill, qoftë në institucione tjera. Nuk bëhet fjalë për biografin, shqyr zotit ato na i bënin në mënyrë private, kështu që nuk ka problem, po kjo do jetë ajo publikja që ju do ja bëni vetes. I thash zonjës që të na çonte një format të gatshëm që neve ta plotsojmë, që mos e ketë një bojshjelle, një jeshile, një me ngjyra, një pa ngjyra. Kaq, faleminderit. Faleminderit juve. Hapet votimi? Mbyllet votimi? Pro 28, abstenim 8, kundra 1. Kaloj te pika 9. Kalojmë tek pika 10, për miratimin e listës zemërore të subjekteve që kërkojnë të njihen si posedues jo pronar. Sigurisht që ka nevojë për shpjegim, lutem. Jo. Na shpjegoj përfaqësuesi. Përshëndetje. Kjo pikë ka të bëjë me ligjin për paketën e maleve, i cili është ligji 20/2025, ku ka të bëjë me miratimin e listës zemërore të poseduesve jo pronar. Ku ligji e përshakton qartë që termi posedues jo pronar është të gjithë ata individ ose persona fizik ose juridik që kanë ushtruar posedim të vazhdueshëm prej të paktën 10 vjetësh mbi këtë pronë.
Për të qëllimet e këtij ligji që përcaktohet po në ligj, konsiderohen poseduesja pronar dhe ata individë që nuk e përdorin pasurinë, por vërtetojnë lidhjen me këtë pasurinë. Kërkesat për të njohur si poseduesja pronar bëhen nga Albania, ku dorëzohen disa dokumente, deklarata, dëshmi, fotografi, ortofoto. Por ligji ka dhe një pikë që mungesa dokumentacioni që nuk kemi rast këtu në këtë listë që po shqyrtojmë, nuk pezullon procedurën për njohje poseduesje pronar. Por, nëse do ketë gjatë afishimit 45 ditor ankesa apo pretendime nga palët e tjera, duhet skualifikohet. Kjo kalon në dy faza. Faza parë është verifikimi nga bashkia, e cila bën kërkesa shëkes dhe nga ATP-ja që është pjesë apo jo e procesit kalimtare të pasurisë, ose ka vendim kthim kompensimi. Nëse lista përkatëse, po, nuk gjon? Në qoftë se lista përkatëse është pronë private, nuk skualifikohen. Nëse Agjencia e Trajtimit për këtë pronë sipërfaqe ka vendim kthim kompensimi, skualifikohen dhe nuk vazhdon procedura. Pas kalimit të kësaj faze, bëhet afishimi publik, të cilët ne kemi publikuar në faqen e bashkisë, online, të faqja web, në njësinë administrative përkatëse dhe në këndin e njoftimeve poshtë të bashkia. Pas afishimit që për këtë listë, ne aktualisht kemi afishuar 25 aplikime, ku 14 kanë mbaruar, që kemi këtë listë, kanë mbaruar afati afishimit dhe nuk ka pasur ankesa apo pretendime nga palët të treta. Kështu që dhe ligji e kërkon që këto të miratohen nga Këshilli Bashkiak si poseduesja pronare, për të vazhduar fazat më tjera në ministri apo në për leje përkatëse. Nuk e di nëse ka një pyetje. E mori zoti. Kur zoti, kam një orë që nga ngri dorën. Po. Kam ja 2 pyetje se nuk do flas. 2 pyetje kam, ti mbaj shtim djalit, na kthej përgjigje dhe pastaj flasun. Kam 2 pyetje. E para, funari ka pasur aplikime të tjera? Një kjo. Jo, një sekond, i du përgjigjet. E dyta, në Gjinar, në numrin 3 të listës, e posedon me emrin Luk apo Bert Mufali? E treta, ka në shpjegim që brenda një trungu, me që ju keni bërë afishime, keni bërë hulumtime, brenda një trungu me 7 pjesëtar, janë të 7 aplikus dhe sot përfitues të paketës të tarafit? Zoti shpëtim. Ti bëhe dhe unë dhe pyetjet që ka për të bërë? O, zoti shpëtim. Okej. Po, sigurisht dhe funari ka aplikime tjera, i kemi afishuar dhe në faqen e bashkisë, përkatëse, në këndin e njoftimeve të bashkisë që është poshtë, por nuk kanë marrua fati afishimi 45 ditor. Ndoshta në mbledhjen tjetër do kemi posedues dhe emra të tjerë për funarin, si dhe për Gjinarin ka aplikime të tjera akoma. Në numrin 3 të listës, aplikimet të thash bëhen nga Albania dhe kemi me emrin Luka Mufali. Ndërsa nga njohuria që kam unë prej 20 vitesh apo 25 vitesh, ky emri ka qenë Luka Mufali. Shumë vite, ndoshta më shumë. Jo. Tani, për në Gjinar janë 4 mbiemra, Mufal, Shja dhe Top, Shumica. Tani, të sjaroj? Zoti Murat, e të lutem. Tani. Po jo, edhe keshta japja i këtë mendim ka. Po thënë 4 dhaja. Këtu e kam llafe, nuk janë 4 mbiemra, se normalisht nuk janë 4 mbiemra. Thash dhe herë aplikimet bëhen nga Albania dhe askush nuk ja heq të drejtën çdo kujt të aplikojë nëse ka një sipërfaqe që është poseduesja pronar. Dhe aplikimet bëhen nga Albania, që paraqesin plan vendosje dhe çdo gjë transparente dhe sipërfaqja ku kanë bërë aplikimet është tek faqja e bashkisë, është tek këndi njoftimeve njësisë, edhe do vazhdojnë të publikohen.
Po sigurisht janë konfirmuar. Unë ja vë në dispozicion. Fjala për ose pyetje zëria Doris. Gjëja parë herë kam i vërejtja. Ka plot gabime ortografike shkresa. Korrigjojni. Edhe ato që keni prish me dorë edhe ka vajt ka firmosa i tjetrit e projekt vendimi mrapa. Pyetja ime lidhet me statusin ligjor të poseduesit jo pronar, që presupozon se ky duhet ta posedojë këtë terren, këtë tokë, prej të paktën 10 vitesh dhe aq më tepër se sa duhet dhe ta investoj apo të bëjë ndryshime që përmirësojnë cilësinë e kësaj prone, apo jo. Pyetja ime parë është, a i keni juve provat e investimeve që janë bërë në këto terrene apo përmirësimeve gjatë shfrytëzimit këtyre terreneve prej më shumë se 10 vitesh? Pyetja ime dytë është, a i keni verifikuar moshat e poseduesve para 10 vitesh, sepse më rezulton që ka njerëz te kjo lista që para 10 vitesh mund të kenë qenë maksimumi 10 vjeç. Dhe unë nuk di se ku pas ka lind gjithë kjo mençuri e aq më tepër edhe pjesa financiare të bëjt mundur që jo vetëm vendosi hurin atje për të posedu, po dhe ta investoj dhe ta zhvilloj. Pyetja ime fundit është, ju pretendoni se pas afishimit 45 ditor, çdo gjë është e përmbyllur, se s'ka pas ankesa. Pse duhet ketë ankesë për një terren publik, se po flasim për pronë publike, nuk po flasim për prona private. Sepse ju thoni që paraprakisht nëpërmjet Agjencisë Kthim Kompensimit Pronave dhe ASHK-s keni verifikuar që nuk ka problematika në lidhje me mbivendosje apo në lidhje me procese gjyqësore të hapura për pretendimin e këtyre terrenave. Pse nuk e pranoni juve hapur që fal kësaj pakete, bashkia po përdoret për t'i dhënë të drejtën vendosësve të hunjve, që me shumë gjasa janë dhe prestanome, të bëhen pronar nesër me €1 metri katror. Faleminderit. Po. Unë e thash që herën e parë që kjo paketa e maleve është fiks për na marrë tokat në katunarëve, e pjesa më e madhe këtu qeshi. Por në fakt kjo është vazhdimsi e ligjit 7051 e çorapit që bën majtas dhe djathtas establishmentit 35 vjeçar. Unë do i bëj pyetje këtij zotërisë që ne pyet ja thash herën e parë që ne nuk i kemi me certifikata pronësie. Pylli direkt mas shtëpisë time në Xibrak, i thonë është pylli i Malbeut, që është stërgjyshi im, por nuk i ka me letra. E njëjta gjë ndodh dhe në policë, e njëjta gjë është dhe në Shushica, diku është Lutfiu, policë vogël Lutfi, Gora Kuq. Pra, si do vija i zotnia të marri këtë pyll? Plus që sa veta mund fshihen nga jashtë për të marrë të pyllin aty, se po të viten e një aty, mrapa shtëpisë time e merr ai, me këto rregulla që thua ti. Mund vjen keq sepse ja thash dhe herën e parë, është vërtet do dali si incinerator nuk kemi, do dali si ato PPP-t që nuk i kemi, por kur të kërkojmë vota herë tjetër, zoti Lala, nuk do na vinë njerëzit jo për vota, por më na dhanë dorë për kryshnosh. Sepse patë zgjedhje pjesëme, 15% morën pjesë. Jo bë zit njerëzve
E kam babës se mësë më pa. Edhe Valtin, pyetja dhe ti diskutove 7500 ishin gjithë gjana, tash i bën pyetje. Okej. Zamir do flas? Po, tani... Okej. Tani... Ja do ta shpjegoj. Okej, spari. Okej. Ti përgjigjem zonjës Malli, se i majt ashtë një pyetjeve. Fal. Statusi ligjor i poseduesit të pronar nuk është e thënë që një tokë duhet jetë investuar. Pra, poseduesi i pronar është ai që e posedon një sipërfaqe toke. Fal, ti përgjigjem zonjës Malli dhe pastaj do përgjigjem edhe ty. Pra, dikush që ka një pronë, që e posedon, që e pretendon, që ka një lidhje me këtë pronë, trashëgimtar nga të trashëguar nga të parë, ndoshta edhe pa letra, sepse paketa maleve është për gjithë ata që duhet jetë tokë shtet, jo private, që është një ndër kriteret. Nuk është e thënë që duhet ketë investime, mund të jetë dhe bosh. Pra, i vjen dispozicion qytetarit, ose aplikuesit, kjo sipërfaqe toke për ta zhvilluar dhe për ta investuar. Pra, mund të jetë e rrethuar, mund të jetë e pretenduar. Kështu është poseduesi, termi posedus. Ndërsa për moshën, thash aplikimet bëhen nga Albania dhe nuk e di se kam parasysh sistemin tani që i xhir mosha apo jo aty sistemi. Ndoshta, po do ta jap përgjigjen. Pra, termi ligjit në konsiderohet poseduesi pronar dhe ata individ që nuk e përdorin pasurinë, dhe nuk e kanë përdor pasurinë, por i lidh diçka me pasurinë. Është termi ligjit. Se njof. Se njof Ferguson fare. Se njof. I sekond, zotë Murati, sekond ta mbyllim. Unë njof dhe Tash keni respekt dhe për përgjigjen dhe personin që bëri pyetjen. Po ngjoni edhe atë që bëri pyetjen se Zoja Madhi. Po. Edhe për pjesën pse duhet ankesa për një ambient publik. Tani, ky ligj përcakton qartë që të vetmen gjë strikte që ka që të skualifikon është ankesa nga qytetar, nga banor. Të gjithë, është ajo që po thotë dhe këshilltari, të gjithë pronat publike në fshat janë të pretenduara. Pra, zotëria ka pronë e vet. Edhe në qoftë se ka ankesa që unë të aplikoj të prona si bashkëtar me zotërinë, të aplikoj për paket maleva e dëshkuj letër, do ankohet që këtë pronë e kam unë, nuk e ka. Prandaj duhet ketë ankesa. Edhe ka ankesa. Po. Edhe seri pak. Janë të publikuar te website i bashkisë, sepse jo gjithë e përdorin në website-in e bashkisë. Janë të afishuar te njësia administrative të Këndi njësisë, janë të afishuar edhe te Këndi njoftimeve të bashkisë. Janë 3 vende që afishohen. Edhe ne kemi lënë porosi administratorëve apo kryetar fshatë që njoftonin njerëzit, të shohin të gjitha afishimet, edhe të bëjnë ankesa nëse kanë, sepse ky ligj ketë ka të rëndësishme, që s'duhet ketë ankesa edhe mos të krijoj konflikte, sepse ky është qëllimi, krijimi i konflikteve. Po. Tani, në përgjigje, se asnjë nga neve këtu nuk është, ose shumica jonë këtu nuk jemi as naiv, as pa shkollë. Dhe kur flas pa shkollë, po flas pa 4 klasë shkollë, se 4 klasë duhen për të kuptuar këtë gjë. Kur më thua statusi poseduesit jo pronar presupozon, e di çfarë është statusi poseduesit jo pronar i quajt shqip, është ajo figura institucioni privat i uzufrutit, që në Europë është 20 vite. Këtu e kanë ulë, kanë bë 10 vite, se sigurisht duan të japin drejtim punëve me shpejtësi, siç e kemi në Terës. Dhe kjo hyni informone juridikisht presupozon investim apo zhvillim, se investimi ka koncept gjërë, zhvillim të atij terreni që ke marrë për posedim. Kështu që nuk mund të më thuash sot nga banka e institucionit bashkisë që
se ti këtë po i thu qytetarëve. Ti po i thua që ai ka qenë më i shkathët se ju mërzotri, ka shku ka ngull hurin atje të toka, dhe neve tani do ja legjitimojmë. Do me thënë, unë po i bëj thirrje sot qytetarëve të Elbasanit, pas kësaj që the ti, kush është më i shkathti, më i shpejti, tikin, qoftë ke toka stërgjyshit se pretendojnë, katra gjyshit, komshiut, shkojnë të ngullin hurin, se pastaj nëse për 45 ditë nuk ju ankohet njëri në bashki, juve bëheni posedues jo pronar. E kuptoni absurditetin e gjës që jeni duke thënë apo jo? Një kjo. 2. Më thua nuk kam informacion për aplikantët. Ti po e bën pronar, more. Si s'ke informacion ti për aplikantët? Ku e ke dokumentacionin e plot se duhet ta kishit sjell këtu në këshill? Ku e ke kryetarin e njësisë administrative të vinte ai të na sqaronte kush janë këto? E kuptoni, unë e kuptoj që ju sot erdhët, herën e parë u trombët, normalisht patët drejt, sot keni ardhur gjithë me komandë dhe do ngrini dorën. Por, e kuptoni që po vazhdoni krimin 35 vjeçar që është bërë mbi pronarët, që sot çuditërisht i quni dhe ish pronar. Ndaj, sot ju do ngrini dorën jo vetëm për këtë që po them unë, po në mungesë totale informacioni. Ju nuk keni informacion në relacion për atë që do bëni. Zoti ju rujt, unë nuk besoj se kjo puna mbaron këtu. Okej, zoti. Ky është një rjoll i ri. Jo se ka fjalën Zamiri. Ndaj suksesa. Faleminderit zoti kryetar. Unë do ta filloja qëndrimin tim me një pyetje nga drejtuar nën kryetarit të bashkisë, pasi procedurale. Do ta filloj me procedurën, pasi në bazë të zbatimit të ligjit dhe të urdhrit ngrihet grupi punës i cili kryesohet nga nënkryetari i bashkisë. Nga ana procedurale, pasi bëhen kërkesat nga qytetarët, siç na shpjegoi edhe zotëria, bëhet verifikim nga ky grup pune. Dhe mbas verifikimit të grupit punës, emrat sillen në Këshill Bashkiak. Kjo është nga ana procedurale. Ne nuk kemi asnjë material mbi verifikimin se çfarë verifikimi ka bërë ky grup pune, si është parë rast mas rasti, cili prej pjesëtarëve të grupit punës e ka firmosur rast mas rasti, dhe nuk mund të vini pra me një material kaq të thatë për një faqe, vetëm me emrat e poseduesve dhe ta kalojmë në Këshillin Bashkiak. Dhe këtë thirrje nuk e kam vetëm për nënkryetarin e Këshillit Bashkiak, që e pres një përgjigje, por e kam edhe për këshilltarët e majt. Pra na ka ardhur një material i thatë, i cili duhet na vinte rast mas rasti, sepse po bëjmë pronar njerëz që nuk i njohim, njerëz që, ashtu sikur se tha edhe këshilltarja më përpara, në bazë të ligjit mund edhe të mos u takoj. Ka qenë 10 vjeç njëri për këtyre këtu. Ndërkohë që ligji jo. Tash me ligj po flas zonja juriste. Me ligje po flas. Por kështu që e pres një përgjigje, pastaj edhe të diskutojmë. Materiali, dohet dija ku është materiali, ku janë proces verbalet që, sepse në bazë të relacionit, grupi punës evidenton në terren dhe përgatit relacione dhe proces verbale për secilin rast. Ku janë? Që të na sillen neve dhe neve të kalojmë rast pas rasti emrat se ne nuk jemi në terren, ne nuk jemi grupi i punës, ne duhet që t'i kemi këto materiale që pastaj edhe t'i verifikojmë. Sepse verdiktin pastaj na takon ne. Po, jo, për zonjën Valbona, me respekt, po si ke për që shparti, se ka dhe jo, po ki respekt dhe për atë. Do t'i ikish ti? Po, ma shumë. Vazhdo qëti, jo, nuk e ka. Se do iki. Arion, normalisht nuk duhet të aprishi se dhe për shokët, dhe jo për muë. Po pse po në tje, që po më tërë? Po pse po zonjë Valbona që ka që shparë, po s'ka kale?
Të nderuar anëtarë të Këshillit Bashkiak, në të vërtetë ky është një aspekt i rëndësishëm që është e nevojshme edhe të diskutohet, edhe të sqarohet. Sqarimet asnjëherë nuk janë të tepërta, janë të nevojshme për të marrë vendime masi të jeni të ilucinuar dhe të sqaruar për çdo aspekt. Sigurisht që diskutimet janë të nevojshme se nga diskutimet dhe nga pyetjet që ju nxirrni sqarohen më mirë gjërat dhe bëhen më të qarta për të gjithë. Jemi në këtë Këshill Bashkiak pas aprovimit të zonave prioritare të paketës së maleve. Dhe tek pjesa e parë ne kemi sqaruar ligjin për sa i përket ligjin e 20/2025 të paketës maleve. Këtu kanë dalë dy elementë që janë diskutuar nga ju, kush mund të jenë posedues jo pronar. Në ligj janë cektuar dy aspekte. E para, ato që kanë një histori trashëgimie. Dhe e dyta, ata që posedojnë një tokë, pra që kanë pas në përdorim mbi 10 vjet, edhe kjo sigurisht faktohet sipas predispozitave të ligjit për këtë rast. Tek faza e parë, kur është votuar nga ky Këshill për zonat prioritare, janë sqaruar këto aspekte. Sot janë diskutuar dhe aspektet të ligjit. Në fakt, sot është sjell kjo listë emërore e personave që kanë aplikuar në sistem ke Albania. Dhe personat që aplikojnë sigurisht që do të merren në shqyrtim, edhe dokumentet që ato kanë dorëzuar në sistem. Pra dokumentacionet për të gjithë aplikantët janë në sistem. Sigurisht që çdo gjë po bëhet në respekt të plot të ligjit të paketës së maleve. Edhe procedurat janë ndjekur në respekt të këtij ligji. Duam dhe mund të diskutojmë ligjin, kjo është tjetër gjë, nuk mund ta diskutojmë. Por që procedurat janë ndjekur në respekt të plot të ligjit numër 20 të vitit 2025. Nëse ka, sigurisht që mund të mendohet edhe për aplikant. Ajo që është e rëndësishme është që të gjithë aplikantët janë banorë të zonave nga bëhen aplikimet. Pra nuk ka një që vjen nga Tirana dhe ka aplikuar për një posedim të tokës në Gjinar apo në zonat të tjera prioritare. Këto janë gjëra besoj të qarta. Personat që kanë aplikuar janë banorë të zonave, ose kanë qenë banorë të zonave, se këto janë nuk e kanë këshilltare dhe nuk kanë si ta kenë këshilltare. Te po ju kërkoj. Ku është materiali që ju keni dalë në këtë përfundim? Si grup pune, lere qytetarë, lere ligjit. Tek listat, materiali që ju keni dalë, tek materiali, dhe u thoni, sot të votojmë që këto njerëz të bëjnë pronar. Ku është pra, ju keni bërë tek aplikimet, po më fal. Tek aplikimet për aplikantët mund ta mbaroj, mund ta. Edhe ajo që duhet të kemi parasysh, sepse për çdo person është specifikuar dhe relacion cilës zonë i përket. Sigurisht që për një person dokumentat që duhet të sjellin një aplikant janë vërtetimi nga kryetari i fshatit, nga administratori, jo që është posedues, jo që jeton, që është posedues. Gjitha këto dokumente janë dhe janë verifikuar që janë, dhe bërë dhe verifikimin në nevojshme terren. Duhet ta mbaroj, më fal Doris, duhet ta mbaroj duke thënë që ne po kalojmë sot listën emërore në Këshill, por nuk e vendos Këshilli këto emra që të jenë poseduesi pronar dhe të kenë drejtën e shfrytëzimit dhe zhvillimit të pronës së tyre. Pra, atëre ja.
Shkurtimisht, do të them vetëm 2 pika. Pikë së pari. Po ju drejtojmë ju, zoti Qullhaj, se këtu faktikisht duhet ishin kryetarët e komunave të Punarit dhe të Gjinarit. A ka pasur aplikime të tjera dhe janë përzgjedhur vetëm këta, apo këta kanë qenë aplikuesit e vetëm? Një, lutem, prisë nuk kam mbaruar. E dyta, janë 10.000 hektar tokë, pyje që po jepen 13 personave. 13 personave, po u shpërndahet 10 hektar pyje. I kam llogaritur, 19 qa janë. Nuk e llogarita fare 3.500 e Punarit. Pra, dhe nga këto 10 hektar, na dalin ne 8 me të njëjtin mbiemër, në të njëjtin trumë familjar, sikurse ta Erioni. Qa po bëni? Se e sigurt që ai baba që ka ban Shkopin, po janë ndan kalamaj vetë pronë e shtetit. Janë 10 hektar pyje të Shqipërisë që po jepen 13 personave. A ka pasur persona tjera i fshat që ju i keni skualifikuar dhe i keni grupuar gjithë brenda i familje? A janë ata qytetarët e Gjinarit, se qytetarë janë gjithë? A janë qytetarët e Gjinarit të informuar se çfarë po ndodh? Që na dolën neve nuk pas ka Gjinari që ka shu dhe që kanë marrë 8 veta nga një familje. Turp i botës, qarë po bëni? Po detyroni këta ultu të nderuar për hir të vërtetës, që të ngrej kartonin për thagma skandaloze. Shpëtim? Po sigurisht, nga njësia administrative Gjinar janë diku të 30 aplikime të cilët ju thash dhe më parë, ne kemi bën 25 afreshime që nuk kanë plotësuar falës të prezantor pjesa tjetër. Janë në proces aplikimi, ka dhe aplikime të tjera nga Gjina, Funar kemi dhe aplikime nga zona Treganit. Kështu që dhe këto me të plotkalu gjitha procedurat ligjore, të merren konfirmime në Agjencinë e Trajtimit të Pronave, që nuk ka vendim kthim konversimi. Të merret nga SHK-ja konfirmimi se do të jetë pasuri shtetërore, nuk do të jetë pronë e Ministrisë së Mbrojtjes ushtarake, që janë kriteret që plotësohen. Sigurisht bëhet dhe verifikimin dhe rend të gjendjes faktike, kuptimin që çfarë është pyll, kullot, është pronë e poseduar, e përdorur, e kujdesur, që ne kemi plotësuar gjitha në procedurën fërkatëse. Në momentin kur shpëndam vendim për vendimin e Këshillit, qofse do na i kishin kërkuar, ju kishin vënë gjithë në dispozicion. Edhe përgjigje që kanë ardhur nga institucionet, nga SHK-ja apo nga ATP-ja. Kështu që nuk unë, në fjalën tënde, apo dikuj tjetër, nga kushdo grup i vlerësuar apo i cilësuar, të shkojë në qorë dhe të votoj. Pra unë duhet materialin. Ti vetë. Vazhdo. Edhe në komision Vazhdojmë. E dyta mbjell. Mikrofon. Tani, o zoti Lala, unë i kuptoj gjithë kolegët e këtij këshilli që po vazhdojnë të bëjnë pyetje. Në fakt, zoti Qullhaj nuk ka si lloj faji. Sepse siç tha nën kryetari i bashkisë, nuk diskutojmë dot ligjin sot këtu. Por ne sot këtu mund të diskutojmë faktin që 4 emra të kësaj liste janë funksionar të lartë në strukturat vendimarrëse të Elbasanit. Ne këtu mund diskutojmë që Funari sot është karrem, sepse Funari të del në përgjime, ku Ergyes Agasi thotë që mund të pastrojmë deri 1 miliard euro atje. Dhe jo pa qëllim Funar
na ngeli një ose dy, një deputet edhe një deputet. Dakor, 6 herë, ja kam numëruar, ja kam numëruar dhe ca burra tjerë. Pa dyshim që ne këtu mund themi dhe duhet ta themi që për shkak të videove që i kanë kryetarit bashkisë sot e në fushatën e 2019-ës, në Gjinar ka vendosur që me prestanome që i ka në SHPR, marri cop tokë të bëj vile vetë ati që mos e filmojnë më. Dakord? Ne sot duhet themi që një vajzë 23 vjeçare që nuk ngull dhe nuk shkull do të gjëra tjera, jo më hurin të toka, sot po bëhet pronare. Ne sot tu duhet themi që paketa e maleve në Elbasan është paketa e tarafit dhe paketa taksis për pastrimin e parave të krimit. Dhe në qoftë se kemi thënë dhe një keni vënd të gjithë bashkë klasa politike elbasanase, damkën Elbasani qyteti bandave, po, Elbasani ka banda vetëm ata që siç po bëjnë këtu, siç kanë bërë që në vitin 2000 me ndarjen e tokave në Tregan, te zona e Ligjës, siç kanë bërë me ndarjen e tokave brenda tarafit, brenda kalas Elbasanit dhe në rrethinat e Elbasanit, siç po ndërtojnë pallate me pjesë akuse nga 17 metra katror, po bëni dhe po vazhdoni dhe sot. Por, dallimi i vetëm i asaj kohe me këtë sot, ishte që kryetarët e komunave, siç ke qenë ti Lutfi, e dinin historikun e atyre që ja jepnin i cop letër për të bërë posedus jo pronar ose pronar nga posedus jo pronar. Kurse ju sot po jepni në funar mundësin projektit Ergys Agasit të zhvillohet dhe të bëhet lavatriçe e lekëve të krimit. Ju po jepni sot mundësin Gledian Llates që të shkojnë në Gjinar, të ndërtoj vilat e veta alpine, dakord, për mos ta filmu Lelkaja më. Kjo është e vërteta që sot ju po fshini. Dhe nëse e votoni këtë, dijeni që keni votuar jo për qytetar, po keni votuar për pastrim lekësh nga krimi dhe për i kryetari i cili nuk mandot videot që i kanë dalë edhe që ka dhe halë tjera sot. Zoti Afrim. Përshëndetje, të nderuar këshilltar. Unë, duke qenë se jam banor dhe për ardhen kam nga Gjinëri, i ftoj këshilltarët që të analizojnë listën dhe të diskutojnë. Emrat që paraqiten aty nuk janë dashakeqës, fakti që kanë qelluar nga njëjti fis është ato kanë bashkëpunuar bashkë për të bërë dokumentacionin dhe për të analizuar situatën që kanë. Dhe nuk besoj se Gjinëri është vendi ku do investojë mafia e tjerë, sepse një pjesë e madhe e këtyre kanë bërë tashmë investimin, kanë bërë dhe legalizime të objekteve që kanë pjesë të pa legalizuara që do t'ju shërbejnë në të ardhmen për të zhvilluar biznesin e tyre në drejtim të zhvillimit bujtinave ose për ato që është shpallur me ligj dhe në ligje nuk mund ta diskutojmë. Secili mund ta verifikojë atje, Gjinëri nuk ka vetëm 13 hektar pyje, Gjinëri ka më mirë hektar pyje dhe këto janë pyje që janë afër rrugës kryesore, që nuk kanë ato pyje që janë të cënueshme edhe nga vlerat natyrore që kanë ose të mbrojtura si quhen ndryshe, janë pjesë të cilat do të shërbejnë ndërtimit të një infrastrukture në të ardhmen për të shërbyer qëllimit kryesor që ka zona. Pronar, këta janë njerëz që edhe një herë, këta kanë investuar, unë t'i marrë dhe me emra sepse i njoh. Unë t'i marrë dhe me emra dhe i njoh. Prandaj 25 vjeç, 25. Çfarë keni me diskutantit e që se merresh? Edhe një herë, unë po diskutoj sepse i njoh. 25 vjeç, 15 vjeç nuk është në moshë për mos u ka konsideruar. Pse më nuk e ka babën gjallë e nanin gjyshun, më çfarë flisim? Ka gjyshi, mund të ketë banesë tash të kaluar pronësi, sepse mund të kaluar pronësi. Pra, do diskutime. Unë nuk e kuptoj sepse po ne vetë kemi shpallur zonat prioritare dhe këta kanë qenë. Zoti Afrim, faleminderit. Hapet votimi.
Hapet votimi. Ka babën gjalli. S'ka problem. Letërëzohet, më letërëzohet, qalli ke. Hapet votimi. Ju lutem. S'ka problem. Pojtu, hap votimi, s'ka se gjema. Hapet votimi, nuk ka diskutim ku hapet votimi, nuk flet mas njeri. Edhe herë. Mbyllet votimi. 27 pro, abstenim 1, kundra 5. Okej. Jo, mos u merrni dhe kalon. Nuk po bëjmë. Po nuk e kalojmë ne më, mos e vramenen, mos. Kam për borç të them istësht. Po pse me kupe merr me vete, unë që të kaloj? Edhe po të lexoj shqip, jam i detyruar të lexoj votimin. 27 pro, abstenim 1, kundra 5. Kjo është detyrë e kryetarit drejtuesit seancës. Kalon ka institucione të tjera. Kjo i menin, nëse bëjmë fjalë për pronarë njërin tjetër, nuk e diskutoj. Vazhdojmë ke pika tjetër. Po. Prapë nuk neve sot kaq flasim. Okej. Pika 11. Kalojmë tek pika 11. Të lutem të Mbi përjashtimin nga tarifat e aplikimit për lejet e infrastrukturës. Pika 11. Mbi përjashtimin nga tarifat e aplikimit për lejet e infrastrukturës. Hajde ne sqarojeni në komisione. Kush ka problem të mbledhë komisioni sqarohet me pyetje me jeni shumë. Mbaj përgjësi. Vazhdo. Nuk po bëjmë pronar sot. Jo. Ne po bim dako. Të rrjet tuk është. 26 që të kaloj. Atere, ke pika 11, thash. Ka në i pytje? Po. Shefqet. Realisht pika 11 bën fjalë për miratimin e përjashtimit nga leja për punimit infrastrukturore kur zhvilluesi është privat dhe përfituesi është bashkia. Unë këtu do të bëj një shtesë, një propozim. Realisht kemi raste të emergjencave civile në bashki që dëmtohen familje si pasojë e zjarrit e përmbytjeve dhe tërmeteve. Deri tani me vendim qeveria të përjashtohen nga taksa ndikimin në infrastrukturë, por edhe tarifat e lejes ndërtimit janë goxha barë rënd për këto familje që dëmtohen. Unë propozoj që të përjashtohen nga tarifat e lejes së ndërtimit këto familje. Se tarifat janë goxha të shtrejta. Urdhro? Pse? Pse më rëbëllë? Ti e përcakton që ne jemi auto këshu? Por jo, Zamir tani, mos ja fut kot. O Zamir, po qëfar ke me këshiltar të vëlla shive? O Zamir, po se ka mund të fajne? Ora, jo kam propozimin tim personale, nuk ma dikton ti mua. Po qa mua bet kot bën? Pa as të logaris. O zoti Zamir, mos e vramenen ti ke 6 vete, propozo ta meritoj ble. Qa të themu? Okej. Kush është dakord? Hapet votimi? Do diskutosh të pik? Po, në falë. Po, zot... Me që kjo seancë po vazhdon këshu në kundërshtim të rregullorës edhe çdo lloj morali, pak ka ngel moral akoma
hapët votimin për një çështje kaq të rëndësishme që është bërja pronare e disa njerëzve që nuk e meritojnë, që ne i njohim të gjithë, që njëri për me që nuk e përmeni askush, që një është drejtor i KMT-i Arben Gjina, dhe ngjohen e marrin men këtu. Nëse veproni në këtë mënyrë, ju postoni konfliktin që ka 35 vjet. Nuk ta kam unë fajin që lokalet nëse ishin vend që t'ja i përpërnajt vajda edhe... Pa na sjell as i dokumentacion, thjesht sa harta që nuk keni as mundimin të i sillni me ngjyra, as një dokument. Ju lutem, hapet votimi. Hapet votimi. Bravo, bërë. Mbyllet votimi. Pro 26, abstenim 0, kundër 0. Kalojmë ke pika 12, marrja me qera renovim kontratin mbi ambientin që do të përdoret për stres për qend e ndacak. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 27, abstenim 0, kundër 0. Përmjaratim, pika 13, përmiratimin marrëveshjes së bashkëpunimit për projektin solistik, fuqizimi i institucioneve dhe njësive tona vendore për transferimin e tokës, përfshirja dhe angazhimi i qytetarëve. Ka një pyetje? Jam i detyruar të pyes. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 25, abstenim 0, por jeni këtu apo jo? Okej. Shnuaj si ç'është. Pro 25, abstenim 0, kundër 0. Tash mos më merr me mua. 14. Për një shtesë në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 16, dati senati i parë 2026, për miratimin e normave dhe kritereve për disiplinimin, shpenzimin e mjeteve motorike në administratën e HSHPRS. Kjo është një praktikë që bëhet vazhdimisht. Ka pyetje? Hapet votimi? Mbyllet votimi. 27, abstenim 0, kundër 0. Pika 15, mbi transferimin, ç'kishte? Po. Kjo mirë ka mirë. Po. Mbi transferimin e aseteve të drejtorisë së përgjithshme të kulturës dhe sporteve të agjencisë në Agjencinë e Shërbimit Publik Rural Bashkia Elbasan. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 27 pro, abstenim 0, kundër 0. Pika 16, për përcaktimin e afateve të reja të pagesave të tarifave për zënien e hapësirave publike në zbatim të rregullorës së re për shfuqizimin e hapësirave publike. Ka pyetje? Hapet votimi. Mbyllet Mbyllet votimi. 26 pro, 26 pro, abstenim 0, kundër 0. Pika 17. Shtesë të ardhave të trashëguara dhe shpenzimeve në buxhetin e vitit 2026.
Edhe kjo pikë pati mjaft diskutimin në komisione, besoj që janë sqaruar para një jave. Hapet votimi. Hapet votimi. Hap. Mbyllet votimi. Pro 27, abstenim 0, kundër 0. Kalojmë ke pika 18. Monitorimi i buxhetit për 14 e parë të vitit 2026. Edhe këtu, sepse ishte hera parë që Komisioni i Ekonomisë dhe Financave pothuajse kishte pjesëmarrje të mirë. Dhe besoj që ka një pyetje? Hapet votimi? Mbyllet votimi? Pro 27, abstenim 0, kundër 0. Pika 20, mbi miratimin e përdorimit të fondeve të kushtozuara të mbrojtjes civile për vitin 2026. Materialet i keni në dispozicion, keni javë ca? Unë kështu e kam këtu. Rritje buxhetit. Rritje buxhetit me të ardhurat nga financimet e huaja për vitin 2026. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 27, abstenim 0, kundër 0. Pika 20. Mbi miratimin e përdorimit të fondit të kushtozuar të mbrojtjes civile për vitin 2026. Ja që them shpar. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 27 pro, abstenim 0, kundër 0. Pika 21, për miratimin e vlerës financiare të dëmit të shkaktuar nga djegja e banesës së zotit Gramos Thanas Nasko, banues në lagjen Dylja Agjire, dhe kompensimi nga ana bashkisë. Sigurisht që s'ka probleme. Ata mirëtojmë këtë burrë së gjina. Kemi të bëjmë me një djegje shtëpie që duhet miratuar së zbën. Sa gjëna. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 27 pro, abstenim 0, kundër 0. Pika 22, për miratimin e aktmarrëveshjes me komandën mbështetëse dhe kalimi një pjesë të fondit të emergjencës civile në Agjencinë e Shërbimit Publik Rural. Kjo ka të bëjë me një marrëveshje që ka me Ministrinë e Mbrojtjes, bëhet fjalë për urët, një pjesë e kanë ata dhe një pjesë e ka bashkia. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 27 pro, abstenim 0, kundër 0. Pika 23. Mbi miratimin e strukturës së çerdhës së re numër 5. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Pro 27, abstenim 0, kundër 0. Ju faleminderit gjithëve edhe mirë takofshim në mbledhjen e ardhshme.